Allahu Akbar. Besimtarët myslimanë në mbarë vendin festuan këtë të hënë Kurban Bajramin, një nga festat më të rëndësishme të besimit islam, e cila simbolizon sakrificën, besimin dhe solidaritetin njerëzor. Që në orët e para të mëngjesit, mijëra besimtarë iu drejtuan xhamive dhe shesheve kryesore për të falur namazin e Bajramit. Në Tiranë, mijëra besimtarë u mblodhën në bulevardin Dëshmorët e Kombit për të falur namazin e Bajramit, ndërsa shumë të tjerë në xhamitë e kryeqytetit. Kryetari i KMSH, Bujar Spahiu, bëri thirrje për më shumë dialog e mirëkuptim. Kurban është festa e zemrës së pastër, është festa që na mëson të largohemi nga egoizmi, nga urrejtja, nga padrejtësia dhe indiferenca ndaj njëri-tjetrit. Në këtë ditë të shenjtë Allahu na kujton në Kuranin famëlartë, O ju njerëz, Ne ju krijuam prej një mashkulli dhe një femre dhe ju bëmë popuj e fise që të njiheni me njëri-tjetrin. Më i nderuari, më i miri tek Allahu është ai që është më i devotshëm. Ky ajet është një mesazh i madh për gjithë njerëzimin, të jetojmë me respekt, me mirëkuptim dhe me dinjitet ndaj njëri-tjetrit, të gjithë së bashku. Në përfundim të fjalës, besimtarë të shumtë të mbledhur në këtë rast shkëmbyen mes tyre urimet më të përzemërta të kësaj dite të mbushur me paqe, dashuri, solidaritet dhe sakrificë.